Dy persona kanë humbur jetën mbrëmjen e të premtes në një fshat të Tiranës pasi makina e tyre doli nga rruga dhe u përmbys në gremin. Ende nuk dinë rrethana të aksidentit të rënd, ndërkohë që policia beson se shkak mund të jetë bërë humbja kontrollit nga shpejtësia. Por aksidentet të tjera janë shënuar edhe këtë të shtun, fatmirësisht pa viktima, por me të plagosur. Në autostradën Levan Tepelenë, afërsi të fshatit Kafaraj, një mjet tip Audi ka dalë nga rruga kryesore duke u përmbysur. Në drejtimin e makinës ka qenë një grua e cila është dërguar në spitalin e Fierit dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Sipas të dhënave të para, drejtuesja e mjetit po kthehej nga Greqia. Dyshimet janë se dalja e makinës nga rruga ka ardhur si pasojë e shpejtësisë të normave të lejuara. Ndërkohë në Korçë, në unazën e qytetit, dy mjete janë përplasur me njëra tjetrën. Ngjarja ka ndodhur në një rreth rrotullim të unazës. Një prej drejtuesve të mjetit është dërguar për të marrë ndihmën e parë në spitalin e Korçës. Mësohet se ai ka marrë dëmtime në fytyrë, por ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ende nuk dihen shkaqet e këtij aksidenti, por policia po zbardh dinamikën e ngjarjes.